Çudi është. Ti ke qenë i ulur atje dhe unë të jam kthyer. Ti je afruar. Po pra, se fillove duke bërtitur, ça drej, ça ke që bërtet? Ç'dreq ke që bërtet? A, po, Të thash apo pra. të pëlqen të bërtasësh. Mos fol, po qepja gojën se Nuk e nuk qep ishte unë gojën se do ti, o zotri, o djalë, o Kristi, o Duhet të fantazëm. qepësh gojën ore kur Ore, vinë në nuk e fillim. qep unë fare gojën, o vlla. Po duhet ta S'ma qepësh. qep dot as ti, as njeri tjetër Duhet ta këtu qepësh brenda. gojën. Dakor? Jo ti, po askush. Dhe ta kam thënë dhe po ta them prap. I pa fytyrë si puna jote unë nuk bëhem kurrë, vlla. Unë kam u bashkë, po do të me ata, që me sulmu ka. Po çka kanë me të një muaj, me të muaj e vend. Totalisht. Se duke i pa fytyrë. Totalisht. Imagjinon si duket ai shoku jot. Si? Imagjinon si duket shoku jot. Gjykoje vetë. Unë kam gjykimin tim. Po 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 sa. Sa rëndë. Pse unë tani nuk e marr për ditë Për çfarë nominove? Për situatën e Selinit, thash. nuk bën këtë. Pse kur ja Pa, ju Nominimi, e kthye, para, e para ju nominimi ishte kthye që publik. tek a, Top Albania Radio Big Brother. Nominimi ishte publik. Ju kthye ore, ju kthye në një mënyrë të ashpër. A se llogariti fare për shok. Aty ngeli ky si pemë. Nëse nuk ka ardhur Si me pemë ide nuk që e do priti fitoj fare. çmimin e madh, as Ja, të po se ka sa prit, që se ka prit, se ka prit, ai. Fare. ndjenja Kupton e kush është shoku tjerëve jot. Si Rogerti për me arritur. Kush është E shoku kupton im, kush është vlla? shoku jot, E di unë shumë mirë atë pjesë. E kupton, se nxjerr jashtë. ky. S'të takon ty ta Pa, gjykosh. po të la aty ngrohtë një organ, S'të s'të takon ty ta gjykosh. Përballë me me lloje soi. do Nuk të ikësh. takon ty ta gjykosh, po ta Do them edhe ikësh. herë tjetër. Jo, më takon, mos S'të të jo. takon fare. Jeni këtu brenda dhe e thotë këtu brenda shoqërinë tuaj. Thash që në fillim të Dëgjoj muhabetit. Arditin. Unë jam këtu Dëgjoj brenda. Arditin, vlla. Unë jam këtu brenda. Jo, ti Ja nuk je se këtu, Arditi. këtu dole, Ti që këtu nga një do, moment këtu që ke dole, ardhur këtu dole, dhe ke bërë këtë këtu rrugëtim dole dhe që këto ti hapa deri tani nuk ti je një zagar. je Ta ti kam thënë. Zagari ti ke mbajt çika ato ato delet e mia në Mallakastër dhe atë punë bëj. Se kaq mund të bësh ti, asgjë më shumë. Kaq mund të bësh. Asgjë tjetër. Ç'a mund bëj? Ik mbaj ato delet e mia në Mallakastër si zagar që je dhe bën kot kot. Po Edhe ham ham bëre kaq. ti s'bëra. unë. Kaq vlla, asgjë tjetër s'mund të Ham bësh. ham bëre ti dhe shoku jot. ti. Asgjë s'mund të bësh. ti. Ai madje dhe i kishte nuat. Asgjë Nuatje s'mund të deri bësh tek tjetër. Asgjë tjetër s'mund të bësh. tek lavanderia. Asgjë E ke tjetër parë nuk mund të bësh. që ishte duke nuatur te lavanderia. Si? E ke parë që duke ikte duke nuatur te lavanderia. Jo, s'e kam parë. Shoku jot është zagar. S'e kam parë. Dhe ti je një zagar. O, zagari më i Që madh duhet ta ama je ti. qepësh sa herë që vin këtu në fillim. O, qepe ti, o vlla, se unë se qep dot, harroje, harroje këtë pjesë, o Kristi. S'ma qep dot ti, o. Hiqe nga mendja. Hiqe nga mendja këtë. Një djalë që merret me një vajzë, vizën. Vizën direkt, E kënaqe. vizën, me një herë. E kënaqe. Je komplet, komplet i pa Je kështu, aft, i pa fytyrë, i pa Portokalli cip. fare. Kisha Ah, kopa bravo, ik qesh. tash, i dha të punë bëj. Ik, ik, merr, merr dhe një herë baçën sipër, dil. Se rrugët i ke mësuar. Jo se është, jo se është rezumuar. Do them, do them është tjetri Ik ulu dhe një herë aty ke shkallët, Do them bëj diku Selinit. duke qarë edhe miropafshim, janë rregull. Apo do them për këtë tjetër. Apo do them për për